Kazan Hasan Pevetas. Απαν πεβείς μου ξύνουν σου όμως με φωνές, βείς μου ξύνουν. Βόλε, βόλε, καδάλ καδόλε, ο πιτρίτ, πιτρίτ. Njerës, e keni po për mes YouTube-ës, gjitha ta që se keni po, mundi me po linku është një YouTube i takimit, mundi me analizu, mundi me po edhe në Instagram atë atyre story që i kanë pas, ka pas edhe puthje në buz gjatë live-it në story, ekskluzivitetin nuk e kanë shfridzu në emision, po kanë shfridzu jashtë, është e drejtë të tyre, mundi me bo, shumë pak dim për Volen, Volja vishka kalzu që një ka pas një martesë të dështuar, ka pas e ka një fmi të cilin e rritë, për Petritin e dim që jetën Zvicër edhe ka vendosë marë për një kohë me tu këtu, me punu ka pa këtu, me këqysh qka do të bënë me jetën e vetë, qka do të ndodhë matutje, nuk e di. Kisha pas qef, mas pari me vetë mendimet e të gjithve, mas ne dhe t'juve dëve. Urdërani? Për të bërë për shtypje, është dy fmi, dy njerës, dy personat të cilët janë rrit jashtë shteti, kanë lindë jashtë Kosovës, aq bukur flasin Shqipë dhe aq bukur merren vesh në gjuhën Shqipe, është knaqësi. Takimi më ka pëlqy sepse rrjedhshëm Petriti e ka ndreq gjuhën Shqipe, këto për që e ngjoh unë. Më ka bërë përshtypje kjo, dy shqiptarë që janë rrit në dy kande, janë bërë bashkë në Kosovë, është bukur. Për Valen mund më thonë është një femen alfa, një femen që jep urdhna, i ka dhënë urdhna shumë bukur Petritit edhe Petriti i ka zbatua ta urdhna. Më pëlqen që e kam pa Petritin në një formë të një djalit të dashuruar, ose tash a është tua këtru për mi arrejt menën Vales apo jo, po Valja ka ditë, pas që keni folë pak edhe për horoskop, kjo është një gaforre, din mi bo senet kështu veç për veti, kurse ti një një peshk, ta ka maru një akvarium, ti aty bukur mundesh me jetu në atë akvariumi, në këti ka qita do lulla dhe do ushqime, do sene, po sa mundet një peshk i detit me jetu në akvarium, ta shofim, koha do të na e tregoj, se Petri ti e peshk i detit madhë. E kësha marrë dhe fjallin tone, nuk është mirë me qitë fjallë tjashtë se shashkrun, për me kalëzu që Petriti ka ndryshu, Petriti ndryshe ka folë me mu, une do t'ja qesë fjallë që kam i ka shkrun privat. Që aty më ka bindë që kjo djallë ka lujtë. Në aspektin e mirë ka lujtë. I shkruj kërë e asha, hala pa ndodhë takimi, thëmë bravo Petrit, që shtu për përsh një emisionin, po si do që të jetë.